Pas eliminimit trunditës të Kiarës, Luis ishte I vendosur të kërkon të hakmarjen dhe I garuesve të tjerë që a I beson të se ishin përgjegjës për eliminimin e Kiarës. A I ishte gati të bënd të gjithë shka që duaj për të mbrojtur atë dhe për të siguruar që ajo të mos lëndoj ma. A I e dinte se duaj të ishte strategjik në qasjen e ti dhe filloj të bënd të alianca me garues të tjerë, të cilët beson të se ndanin qëlimin e ti. Luis e kaloi shumicën e kohës duke kompletuar me aleatët e tij dhe duke hartuar strategjitë se si të eliminonte konkurrentët e tij një nga një. Ai u shqehej nga dashuria e tij për Kiaren dhe dëshira për t'i bërë gjërat siç duhet për të. Ai I premtoi asaj se do të bënte gjithçka në fuqinë e tij për të siguruar që ajo të ishte personi I fundit në këmbë. Luis u bë më I pamëshirshëm dhe u përqendrua në misionin e tij. A I filloj të luan të pisët, të manipulon të garuesit e tjerë dhe të përhap të thashetheme të reme për ta. A I nuk kujdesej për reputacionin e ti apo qëfar mendonin të tjerët për ta.